Përshëndetje shikues të Channel One, mirëserdhët në Info Morning në këtë ditë të mërkurë ku data shënon 23 prill, do t'jemi së bashku për rreth 50 minuta transmitimit të drejt për drejt për të përcjellë dhe kjo informacionet dhe zhvillimet më të fundit të 24 orëve që kemi lënë pas dhe jo vetëm. Por do t'anisim si gjithnjë me parashikimin e temperaturave të motit, i shohim se cilat janë këto temperatura minimale dhe maksimale të cilat do të karakterizojnë për gjatë ditës sotme. E ndjekim dhe rikthehemi sërish së bashku në studio. Sot do të jenë ndryshime që kanë ndodhur në kursin e këmbimit valutor i shohim. Kanë qënë këto dhe ndryshime që kapsuar kursi këmbimit valutor për ditën e sotme, ndërsa në këto momente do të vjojmë me disa nga zhvillimet kryesore. Do t'jemi në partinë demokratike i cila ka kërkuar së fundmi e zgjerimin objektit të hetimit të lidhur me kërkesën e grupit parlamentar të Partisë Socialiste për ngritjen e një komisioni hetimor për akuzat e përfshirjes së forcave të armatosura në trafikun e drogës. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Edi Paloka u shpreh do të kërkohet modifikimi objektit të komisionit me qëllim hetimin e trafikut të drogës në përgjithësi në vendin tonë. Në pikën 1 të kërkesës ne kërkojmë të ndryshim. Ngritjen e komisionit hetimor me kërkesë të një grupi deputetësh për verifikimin e fakteve dhe rrethanave të bëra publike për fenomenin e rritjes trafiku drogës përfshirë përdorimin e mundshëm të infrastrukturës së forcave të armatosura nga narkotrafikantët. Pika 2. Objekti i veprimtarisë komisionit hetimor është verifikimi të dhënave për fenomenin e rritjes së trafiku drogës përfshirë përdorimin e mundshëm të infrastrukturës së forcave të armatosura nga narkotrafikantët, roli i funksionarve publik dhe masat e marrë nga organet e pushtetit ekzekutiv për balë këtyre fakteve në vijim të informacioneve zyrtare për cjela nga strukturat përgjese. Kreu i shërbimit informativ shtetror Visho Ajazi Lika raportoi në Komisionin e Sigurisë Kombëtare. Pjesë e këtij debati ka qenë edhe informacioni rreth problematikës së ngritur në emisionin e televizionit Ora News për shkeljen e ligjit mbi emërimet e drejtorit të SHIS.
Mbledhja është zhvilluar me dyert të mbyllura, ndërkohë që burime nga komisioni bëjnë me dije se në raportimin e tij Vishoja Azilika është ndalur në çështjet e përgjimeve, luftën kundër terrorizmit dhe shpërthimet me tritol që kulmuan në muajin janar. Në lidhje me debatet e zhvilluara së fundmi për përgjimet nga ky shërbim, Ajazi vlersoi si të pabaza, pasi sipas tij përgjimet miratohen nga prokurori i përgjithshëm dhe jo nga shërbimi informativ shtetëror. Në deklaratën e tij kreu i shërbimit informativ shtetëror është ndalur edhe në arrestimin e grupeve xhihadiste. Ajazi pasi ka deklaruar se shërbimi informativ ka dhënë 100% informacioneve për kapjen dhe arrestimin e tyre. Burime nga Komisioni i Sigurisë Kombëtare bëjnë me dije se Visho Ajazi Lika ka folur edhe për shpërthimet me eksploziv të ndodhura kryesisht gjatë muajit janar. Kreu i shërbimit informativ mësohet të jetë deklaruar se për shpërthimet në janar është përcjell informacion nga organet të ligjzbatuese për punën operative të shërbimit. Ajazi ka deklaruar se është zbatuar plotësisht legjislacioni në fuqi. Gjithashtu është ndalur edhe në sulmet ndaj shërbimit informativ shtetëror, sipas të tilla qendrime cenojnë sigurinë kombëtare. Në këtë mbledhje të zhvilluar me dyert të mbyllura, kreu i shërbimit informativ shtetëror Visho Ajazi Lika ka deklaruar para deputetëve se shkëmbimi informacionit me organet e tjera ligjzbatuese dhe shkëmbimi informacionit me partnerët ndërkombëtar është dyfishuar në krahasim me vitin 2012. Opozita ka braktisur edhe njëherë Komisionin e Ligjeve ku në rend të ditës ishin ndryshimet në ligjin për parandalimin e konfliktit të interesave në ushtrimin e funksioneve publike. Deputeti Demokrat Oert Bylikbashi ka deklaruar se largimi erdhi për shkak të refuzimit nga ana e mazhorancës për tërheqjen e projektit për zgjedhjen e kreut të ri të Inspektoratit të Lartë të Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurisë. Projekt ligji për emërimin e kreut të Inspektoratit të Lartë të Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive ka përplasur sërish mazhorancën dhe opozitën në Komisionin Parlamentar për çështjet ligjore. Opozita ka kundërshtuar draftin me propozimet mazhorancës për këtë ligj, me argumentin se zhbojnë pavarësinë e këtij institucioni, si edhe për këto ndryshime sipas opozitës, duhet të merret mendimi i ndërkombëtarëve. Ka qenë deputeti socialist Pandeli Majko i cili deklaroi se i qëndrimi për heqjen e kësaj kompetence presidentit Republikës mori shkas nga emërimi i një antari i qeverisë nga ana e presidentit. Ndërsa deputeti Bashkim Fino theksoi se mazhuranca kapse 10 bujare me presidentin në një pikë kur nuk është as kushtetuta. Çështja e procedimit për përzgjedhjen nga presidenti dhe miratimin nga kuvendi është bërë në një periudhë kur unë kam qenë i pranishëm në vendimarrje. Po mendoj se me faktin që një president i caktuar arriti në momentin që zgjodhi një antar qeverie, një zëvendësministër, dhe e soli kryetar të LDKP-s, sigurisht kjo na shtyti, ky precedent na shtyti që ta sjellim në kuvend. Që një kompetencë që presidenti i Republikës nuk e ka dhe nuk e jep kushtetuta, nuk kemi pse të bëjmë kaq bujar ne, pavarësisht se ka emrin bujar ai, që t'i japim ne. Dhe në rastin konkret jemi konform kushtetutës së Republikës, e cila nuk ja jep këtë kompetencë për të propozuar kryeinspektorin e deklarimit të pasurisë. Një nga pikat e këtij projekt ligji ku thuhet se zyrtarët duhet ta depozitojnë në bankë sasi në kesh të parave të tyre për të qenë të kontrolluar, shkaktoi shumë diskutime mes deputetëve të mazhorancës pasi opozita ishte larguar më herët. I pranishëm kreu i Inspektoratit të Lartë të Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive Shkëlqim Ganaj, e cilësoi këtë pikë të projekt ligjit si shumë të rëndësishme, pasi ka raste sipas tij kur zyrtarët mbajnë në shtëpi shumë të mëdha parash dhe vështirësohet kontrolli i tyre. 60 milionë euro zyrtarësh që deklarojnë për herë parë gjendje kesh. Dhe është anormale që të filloj vetë po në shtëpi dhe thot i kam 400 milion të jashtëku. Nëse ju dini njëri që mund të bëj 400 milion në shtëpi, për mua është anormale. Duke folur për standardet e Shqipërisë, nuk kemi në Angli këtu. Si do ta kontrolloj 20 vjet ku ka qenë refugjat me emra, pa emra, me emra ndryshuar? Po flasim për standardet e Shqipërisë. Është ndihmë e madhe për ne që ta ndërpresim mirë e mirë të fenomen. Pas kalimit nen për nen në këtë komision, ky projekt ligj pritet të shkojë në kuvend për miratim. Mazhoranca i ka hapur rrugën fillimit të punës në Komisionin për Reformën Administrative o Territoriale. Konferenca e kryetarëve ka miratuar propozimin e shumicës parlamentare për shtimin e numrit të anëtarëve dhe zgjatjen e mandatit të tij me 2 muaj. Mazhoranca zhbllokon punën në Komisionin për Reformën Territoriale. Konferenca e kryetarëve ndryshoi përbërjen e Komisionit për Reformën Territoriale duke shtuar edhe një antar për të pasur korumin e nevojshëm për vendimarrjen në këtë komision. I pyetur nga Channel One, ministri Ilirian Celibashi në lidhje me veprimtarinë e Komisionit të Reformës Territoriale deklaroi se komisioni shtyhet edhe për 2 muaj të tjerë. Jemi detyruar që të paraqesim këtë propozim për ndryshimin e numrit
antarësisë së këtij komisioni, me qëllim që ky komision të fillojë nga puna, nga pikpamja teknike. Dhe sa do të presë majoranca për të miratuar këtë, për të mbarë hapat për këtë reformë territoriale, pasi është treguar që fatin edhe 2 muaj të veprimtarisë së këtij komisioni dhe besoj që shkojmë mjaftueshme që edhe opozita të reflektojë. Nuk është qëllim apo prapa mendim politik në lidhje me këtë proces. Koha do ta vërtetojë që në fund fundit vitet për një ndarje të re territoriale, cilat të shërbejnë më mirë qytetarëve. Opozita nga ana e saj vijon me akuzat se reforma territoriale ka për qëllim anëshmërinë politike dhe mungesë konsensusi. Sipas kreut të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Edi Paloka, realizimi reformës territoriale vetëm nga majoranca do të përbëjë destabilitet për vendin. Kërkohet të bësh një reformë kaq të rëndësishme vetëm pa konsensus me opozitën është një aventurë që sigurisht do të ketë pasoja jo vetëm për politikën, po dhe për vendin. Qofse nuk do ketë destabilitet në Shqipëri, askush nuk fiton. Partia Socialiste nuk ka kërkuar konsensus, Partia Socialiste me gojën e kryetarit saj, kryeministrit Rama, e tha qartazi në parlament se nuk mund t'japim konsensus në parlament. Me gjithë ndryshimet e bëra, majoranca ka deklaruar se është e gatshme të rikthejë formulën e mëparshme të komisionit nëse opozita do të vendosë për të marrë pjesë në të. Komisioni për reformën territoriale për më se 2 muaj shëmbeti i bllokuar për shkak të mungesës së opozitës. Mes të tjerash, ajo e kushtëzoi pjesëmarrjen në komision me vendimarrje në seancën parlamentare, kur do të votohet projekt ligji. Në lidhje me ndryshimet në Komisionin për Reformën Administrative e Territoriale, kryetari i Partisë Demokratike Luzim Basha ka hedhur akuzat duke e cilësuar si një shkelje të konsensusit nga dyshja Rama Meta. Partia Socialiste ka reaguar duke kërkuar arsyen se pse opozita refuzon për muaj tetor të bëhet pjesë e kësaj reforme. Shumica Rama Meta ka programuar dhe futur kalendarin e kuvendit manipulimin elektoral dhe politik të hartës administrative teritoriale të vendit për mes një pseudo-reforme pa konsensus me opozitën dhe kundër interesave të qytetarëve. Me gjithë thirrjet tona të përsëritura për një reformë të vërtetë, me konsensus dhe për qytetarët, shumica si asnjëherë tjetër në këto 23 vite refuzoi konsensusin në kuvend, pra refuzoi bashkëtesën demokratike. Zoti Basha dha sot një deklaratë për shtyp ku u ankua për një listë nismash të majorancës, mes të cilave edhe për reformën administrativo-territoriale që do ju kursej shqiptarve miliona dollar, sikurse të ofrojë qytetarëve shërbime më cilësore dhe më efikase. U ankua për reformën, por ende nuk arrin të shpjegoj arsyen pse opozita refuzon për muaj të tërë të bëhet pjesë e kësaj reforme, pavarësisht se majoranca i ka siguruar asaj barazi të plot për faqësimi dhe vendimarrje. Nga ana tjetër, ministri i Shëndetësisë Ilir Beqa ka garantuar standard në ndryshimet në ligjin për importin e barnave. Sipas tij, në bazë të buxhetit të Ministrisë së Shëndetësisë, do të bëhet e mundur furnizimi i të gjitha spitaleve në vend me barnat e nevojshme me synim rritjen e standardeve të shërbimit shëndetësor. Ministri i Shëndetësisë Ilir Beqa ka deklaruar para deputetëve vendimet e marra mbi ndryshimet në ligjin për importin e barnave. Beqa ka deklaruar se ndryshimet në ligjin e tregtimit dhe importit të barnave në Shqipëri janë procese të cilat janë teje të kontrolluara nga instancat përkatëse, duke siguruar kështu mos sënimin e sigurisë së barnave. Nuk mund të ketë, për shembull, as nga India, as nga Kina, as nga Rusia, as nga vendet Afrikës, sepse është pika 6 që ka qenë në dokumenta të tenderit, ka ngelur dokumenta dhe është e marrë plotësisht nga ligji i barnave. Pra nuk cënohet siguria e barnave që do të hynë për nevojat e prokurimit publik. Sipas tij, në bazë të buxhetit të Ministrisë së Shëndetësisë do të bëhet e mundur qëllimi kryesor furnizimi të gjitha spitaleve në vend me barnat e nevojshëm me synim rritjen e standardeve të shërbimit shëndetësor nëpërmjet garantimit të cilësisë së barnave të kontrolluara. Barnat hyjnë në një Shqipëri në një mënyrë të kontrolluar. Dhe kjo bën që të mos cënohet cilësia e barnave, sepse çdo sasi që importohet duhet të ketë certifikat origjine, let analizash, fatur fiskale dhe listë paketimi. Ministri Beqa shprehu pozitivitet në ecurinë dhe zhvillimin e mëtejshëm të shërbimit shëndetësor në vendin tonë. Ai theksoi se shërbimi shëndetësor nuk duhet të konsiderohet si biznes, por shtoi se shifrat dhe treguesit e deritanishëm janë pozitive.
Do ndalemi në procesin e legalizimeve i cili nuk do të prek ato ndërtime të cilat janë ndërtuar pa leje gjatë viteve 2009-2013. Kjo pasi sipas kreut të Aluiznit Artan Lame, legjislacioni aktual nuk e lejon një gjë të tillë, ndërkohë këto ndërtime nuk do të shemben. Gjatë mbledhjes së Komisionit të Veprimtarisë Prodhuese, kreu i Aluiznit Artan Lame deklaroi se për të gjithat objektet të cilat janë ndërtuar gjatë periudhës 2009-2013 nuk do të shemben, por nga ana tjetër, sipas Lames nuk do të jenë as pjesë e legalizimit, duke mos dhënë asnjë zgjidhje për pronarët e këtyre ndërtesave. Nga 2009 deri në 2013, të themi realisht nuk do të jetë, nuk është kolosale, sepse sidoqoftë ka një frenim dhe për më tepër që nuk mund të flasim që është shumë e madhe në raport me kategoritë e tjera, qoftë ka një mundësi politik për të gjetur një shteg edhe kësaj kategorie, atëherë mirëseardhje do të ishte. Por me legjislacionin aktual, kjo kategori nuk mund të përfshihet në legalizim, jo se këta shkojnë në prishje, por nuk mund të përfshihet në legalizim. Nga marrja e pushtetit nga majoranca e re deri më tani sipas kreut të Aluiznit janë përpiluar rreth 6600 dosje. Lame premtoi se pjesa më e madhe e të gjitha legalizimeve do të përfundojnë gjatë 4 viteve. Në ditët e fundit shkurtit fillim të marsit, deri në atëherë jemi marrë me shpluhurosjen, me ngritjen në këmbë të strukturës. Në këto 2 muaj, pra 1 mars të themi deri në 15 prill, i bie 1 muaj gjysëm, janë përpiluar 6600 dosje. Në mbledhjen e Komisionit të Veprimtarisë Prodhuese u miratua në parim projekt ligji për legalizimet. Në një kohë që opozita ka deklaruar se do të thelloj hetimet në lidhje me trafikun e drogës nga forcat ushtarake shqiptare, ministre e mbrojtjes Mimi Kodheli ka deklaruar përballë gazetarit Roland Qafoku në debatin në Channel One se të gjitha akuzat dhe të ashtuquajtur skandal nga ana e opozitës nuk janë të vërteta. Por rreth 2 orë Kodheli foli për të gjitha reformat në ushtri, për ligjin e risit dhe për pronat për të cilat ka një debat të vazhdueshëm edhe në ditët e sotme. Ministre e mbrojtjes Mimi Kodheli është personaliteti i radhës që viziton ambientet e reja të televizionit Channel One. Në takimin e saj me presidentin e televizionit Zoti Yllin Droqi dhe zonjën e tij Zonja Kodheli vlerësoi investimet e bëra në këtë televizion, si dhe uroi suksese në këtë media. Ministrja Kodheli ishte e ftuar speciale në emisionin debati në Channel One të gazetarit Roland Qafoku, në të cilin bëri deklarata të rëndësishme lidhur me debatet dhe akuzat e opozitës për trafik droge në ushtri. Më e rëndësishme ishte ajo sipas së cilës shërbimet sekrete të NATO-s nuk kanë asnjë informacion që objektet dhe asetet të ushtrisë shqiptare të jenë përdorur për trafik droge. Nuk kanë as shërbimet e huaj. Fare. Nuk kanë asnjë të dhënë. Jo, nuk kanë asnjë të dhënë. Janë pro qëndrimit ton, madje, janë totalisht në mbështetje të ministrisë edhe të organizmave që, dhe të agjensive që janë në ndrejtimin e ministrit të mbrojtjes. Totalisht në mbështetje të forcave të armatosura, totalisht në mbështetje të shtabit përgjithshëm dhe të vetë General Bazot. Zonjë, çfarë ka ndodhur, sepse o kemi të bëjmë me skandalin më të madh që nga viti 1912 në ushtrinë shqiptare, ose kemi të bëjmë me shpifjen më të madhe që nga viti 1912 për ushtrinë shqiptare? Më duket pak e egzageruar kjo e skandalit më të madh në 100 vite, apo e shpifjes më të madhe në 100 vite. Forcat e armatosura të Republikës Shqipërisë nuk janë të implikuara, të involvuara në asnjë trafik të asnjë natyre. Donë se ende nuk ka një qartësi për të ardhmen, Kodheli foli dhe për debatin që nisi gati një vit më parë për godinën e Shqup. Edhe Shqupi? Se e keni harruar edhe. Tani Shqupi... Tha du ta kthejnë, tani duhet i kërkoni fare presidentit Republikës. Tani jo. Tani Shqupi... Se tha që e ka bërë presidenti për tani këtë... Tani Shqupi është par excellence një ndërshkelet më të mdha që i është bërë një procesi krejt. Po çka bëhet të zakonshëm? Bëhet një furtunë të madhe dhe kaloi një vit. Shqupi u mor vendimi tek partia, u mor vendimi tek qeveria e vjetër, edhe pastaj presidenti dekretoi. Madje vendimi i qeverisë u mbajt disa momente,
për të thënë që jo, ne vendime qeverisë kemi nxjerrë mbas dekret. Jo, keni deklaruar që do e ktheni. Unë në fakt kisha dashur që 250.000 eurot e harxuara për projektin që shqupi të transformohej në një qendër NATO të mund të na i kthej partia në opozitë, sepse janë para të shpenzuara për një qendër që duhet të transformohej dhe që nuk u transformua, madje, megjithëse ishte një ndër asetet kryesore të ushtrisë, ju kalua një subjekti politik. Gazetat më të rëndësishme në vend kanë botuar pjesë nga emisioni Debati në Channel One, në të cilin ishte i ftuar ministri Kodheli. Gazeta Panorama, Kodheli, trafiku i drogës, nuk merr për bazë informacione banale. Gazeta Shqiptare, Kodheli, asnjë ushtar dhe mjet i forcave të armatosura nuk është përfshirë në trafik droge. Gazeta Dita, Kodheli, Komisioni hetimor do të vërtetoj falsitetin e akuzave ndaj forcave të armatosura. Ministri i Mjedisit Lefter Koka ka çelur siparin e aktiviteteve gjatë ditës së djeshme me rastin e ditës së ndërkombëtare të tokës. Në një prononcim të shkurtër për mediat para Pallatit të Kongreseve, ministri Koka paralajmëroi një heqje nga puna dhe gjoba ndaj drejtuesve të bashkive në rast sa ata nuk marrin masa për pastrimin e zonave që ata administrojnë. Data 22 prill njihet në të gjithë botën si dita ndërkombëtare e tokës, e cila ndryshe konsiderohet si dita e apelit ndaj problemeve që lidhen me degradimin e tokës, braktisjen dhe keq përdorimin e saj, ndotjen nga industritë kimike dhe eurozonin shkaktuar nga shpillëzimet masive. Edhe në Shqipëri është bërë tashmë një traditë që 22 prillit të shërbejë si një ditë reflektimi dhe sensibilizimi për të ndalur shkatrimin e mëtejshëm të tokës. I pranishëm në aktivitet ministri i Mjedisit Lefter Koka ka garantuar angazhim maksimal, por si pas ti, për të patur rezultate, duhet kontributi i të gjithë qytetarve. Do doja sot në përmjet të rive të bënim sensibilizimin e gjithë qytetarve shqiptarë. Ne si Ministrimi Disi që do të kemi detyrë funksionale dhe pastrimin e vëndit, unë garantoj që impenjimi është maksimal, por që të mërim në një rezultat konkret, që të kemi një kohë sa më të afër të patur një Shqipëri të pastër, kërkohet dhe kontributi i çdo qytetari shqiptar. Mëtej, ministri i Mjedisit Koka bëri të ditur se institucioni që ai drejton u ka lënë afat deri në fund të prillit të zgjedhurve vendor për pastrimin e zonave që administrojnë. Në të kundërt, do të merren masa me gjob e deri me largim nga detyra. Nëpërmjet një mendimi të ministrave jemi detyruar pra të drejtohemi të gjithë të zgjedhurve vendor. Ne tashmë kemi lënë ultimatum fundin e prillit, por inspektorati tashmë është në teren për të evidentuar cilët nga kryetarët e bashkisë kanë mundur të jenë të përgjeshëm dhe të ndjeshëm për bazë të letre. Shumë shpejt do mundemi me fakte konkrete për të bërë propozimet e duhura, qoftë në Këshillin e Ministrave për largim nga detyra, qoftë të planizohen me gjobat përkatëse. 22 prilli është një ditë e veçantë për të shprehur mirënjohje planetit Tokë. Dhe qëllimi i kësaj dite është sensibilizimi dhe angazhimi i njerëzve anëmban botës në mbrojtje të tokës. Ndërkohë, do të vijmë një tjetër informacion. Ministria e Drejtësisë ka kërkuar procedim disiplinor ndaj gjyqtarit të Kavajës Osman Aliu. Vendimi është marrë pas inspektimit të filluar nga denoncimi ministrit të Brendshëm Sejmir Tahiri. Në një letër dërguar presidentit të Republikës, Tahiri denoncoi 9 raste abuzimi nga ky gjyqtar. Ministria e Drejtësisë përfundon inspektimin e punës ndaj gjyqtarit të rrethit Kavaj Osman Aliu. Në përfundim të tij, Ministria e Drejtësisë vendosi të kërkojë ndaj Këshillit të Lartë të Drejtësisë procedim disiplinor ndaj gjyqtarit Osman Aliu. Sipas raportit të hartuar nga inspektimi i ministrisë, ka rezultuar se ka patur shkelje të rënda ligjore nga ky gjyqtar. Në raport vlerësohet se gjyqtari Aliu u akuzua për disa vendime abuzive mbi lirimin e disa të arrestuarve. Urdhri për inspektimin erdhi pas letrës së ministrit Tahiri drejtuar presidentit të Republikës për shkelje të rënda ligjore nga ky gjyqtar. Vetëm gjatë muajve shkurt mars përmendën 9 raste të evidentuara si shkelje, ku spikat vendimi datës 5 shkurt, ku arrestua shtetasi Aleksander Tafa i akuzuar për kryerje të marrëdhënieve seksuale me dhunë me të mitura. Donse prokurori kishte kërkuar arrest me burg, gjyqtari i liroi në sallën e gjyqit. Në 12 shkurt, gjykata e apelit e rikthe në qeli. Do ndalemi në një informacion nga kultura. Restaurohet filmi shqiptar Tomka dhe shokët e tij. Drejtoresha e arkivit të filmit Elvira Diamanti ka bërë publike përfundimin e këtij projekti, ndërkohë që sfidat sipas saj janë kostot e larta.
dhe shokët e tij, një nga filmat ikon të kinematografisë shqiptare para viteve 90, do të ketë dy premiera. Pas restaurimit dhe prezervimit, filmi Tomka dhe shokët e tij vjen premier për herë të parë më datë 26 në Kosovë e më pas në Bristol, Ukrainë. Filmi Tomka dhe shokët e tij për herë të parë do të jetë premier dhe sigurisht për herë të parë do të shfaqet me titra anglisht. Drejtoresha e arkivit të filmit, Elvira Diamanti, shprehet për Channel One si filmi Tomka dhe shokët e tij, pas restaurimit dhe prezervimit, është si të jetë xhiruar sot. Kemi të bëjmë jo vetëm me një restaurim të filmit, por kemi të bëjmë edhe me një prezervim, që do të thotë është jo vetëm një restaurim, pra një rikuperim i plot i figurës dhe i zërit, një riparim, si mund thuash, por edhe një prezervim që do të thotë është një ndërhyrje në të gjithë materialet, elementët që ka filmi. Negativi i zërit, negativi i figurës dhe pozitivi. Pra, le të themi kemi një film sot, kemi një film të ri, Tomka dhe shokët e tij, një film të rilindur. Pas restaurimit të filmit Tomka dhe shokët e tij, sfida e radhës për kineman shqiptare është restaurimi i filmave problematik. Sipas Diamantit, ende nuk është përzgjedhur asnjë film pasi ka një kosto të madhe. Të kërkosh kaq shpejt një restaurim tjetër filmik do të ishte më së paku le të themi mos mirënjohje, sepse në radh të parë filmi duhet të bëjë xhiron e tij, sepse duhet të dimë që restaurimi ka kosto, ka një kosto shumë të madhe. Filmi Tomka dhe shokët e tij do të shfaqet në Kosovë më datë 26 në festivalin Prim Film Fest, ndërsa në datën 29 në Bristol, Ukrainë. Pas këtij informacioni nga kultura, ne do të shkëputemi vetëm pak për pak çaste publicitet dhe do të rikthehemi sërish së bashku në studio. Shikues të Info Morning, jemi rikthyer së bashku në studio pas kësaj hapësire publicitare për të vijuar programin e ditës së sotme me rubrikën e kalendarit historik, në të cilën janë të përzgjedhura disa nga ngjarjet më të rëndësishme që datojnë pikërisht në datën e ditës së sotme që kanë lënë padyshim gjurmë në histori për vetë rëndësinë në kohën kur ka ndodhur. Ndjekim të rubrikë dhe rikthehemi më pas sërish së bashku. Më 23 prill të vitit 1564, mbështetur në një gojdhën, lindi dramaturgu dhe poeti i madh anglez William Shakespeare. Është e pamundur të jesh i sigurt për ditën e saktë të lindjes, por dokumentet të kishës tregojnë se ai ishte pagzuar më 26 prill dhe 3 ditë ishte një periudhë kohore zakonshme për të pritur përpara se të pagzohej një i parsalindur. Data e vdekjes së Shakespeare është 23 prill i vitit 1616. Ai ishte 52 vjeç dhe ishte kthyer në Stratford 3 vite më parë. Më 28 nëntor të vitit 1582, kur ishte 18 vjeç, u martua me Anne Hathaway, 26 vjeçare, 6 muaj më vonë. Ajo lindi fëmijën e parë, Suzana, dhe pas 2 vitesh, lindi Binjak. Në vitin 1592, Shakespeare shkoi në Londër, ku u punësua si aktor në Teatrin Botëror të Londrës. Pas vitit 1599, ai bëhet antar i trupës të Teatrit të famshëm Global të Londrës, doli në pension në vitin 1610 dhe vdiq në vitin 1616. Poeti i madh anglez ka mbetur i pavdekshëm për mbar publiku në botë me anë të veprave që la trashëgim. Asnjëri prej nesh nuk mund të harrojë Romeo dhe Julietën e tij, apo Otellon e Hamletit, e shumë kryeveprat të tjera. Shakespeare konsiderohet si shkrimtari më i shkëlqyer i gjuhës angleze dhe në mënyrë absolute një ndër shkrimtarët më të mëdhenjtë të gjitha kohërave. Ideja për kujtimin të ditës botërore të librit e ka origjinën e vetë në Spanjë, në zonën e Katalonjës, ku aty që blinte një libër i dhurohej edhe një trëndafil. 23 prilli është shpallur si dita botërore e librit më 25 nëntor të vitit 1995 me një rezolutë e UNESCO-s, pasi u morën në konsiderat faktet se libri ka qenë historikisht instrumenti më i fuqishëm i shpërndarjes së njohurive dhe mjeti më efikas për të siguruar ruajtjen e këtyre njohurive, se çdo nismë për promovimin e librave të rinj është një faktor i pasurimit kulturor e të tjerë. Më 23 prill 1616 u nda nga kjo botë Cervantesi, Shakespeare-i dhe Garcilaso de la Vega, i mbi quajtur Inca. 23 prilli shënon edhe lindjen ose vdekjen e shkrimtarëve të tjerë, si Maurice Druon, Vladimir Nabokov,
Josef Pla dhe Manuel Meja Valejo. Kjo ishte arsyeja për të cilën kjo datë do me thënë se për letërsinë universale është caktuar nga konferenca e përgjithshme e UNESCO-s për t'i bërë homazh botëror librit dhe autorëve të tij dhe për t'i inkurajuar të rinjtë që të zbulojnë kënaqësinë e të lexuarit, si dhe për të respektuar kontributin e pazëvendësueshëm që kanë dhënë krijuesit për progresin social dhe atë kulturor. Edhe në Shqipëri letërsia shqipe po lëvrohet gjithnjë më shumë falë përhapjes së madhe të shtëpive botuese, si dhe mundësive për tregtimin e tij. Por puna për inkurajimin dhe nxitjen e gjeneratës së re duhet të përforcohet, pasi kultura e lexuarit sot sfidohet më shumë se kur nga kultura e informacionit të shpejtë dhe të përmbledhur që ofrohet nëpërmjet internetit. You could be me for just one hour. If we could find a way to get inside each other's mind. Oh, if you could see you. Më 23 prill të vitit 1956, kryeqyteti i Bixhozit amerikan Las Vegasi, në shtetin Nevada, u njoh për herë të parë me këngëtarin fenomenal të muzikës së rock and roll, Elvis Presley. Mbreti i rockut, siç quhej ai në atë kohë, ishte një nga yjet e muzikës së viteve 50, fama e të cilit po rritej shumë shpejt. Ai të rishte turma entuziastë të rinj që e brohërisnin kudo. Në vitin 1956, regjistrimet e këngëve të tij, si dhe shfaqjet e tij televizive, gëzonin një popularitet të jashtëzakonshëm ndërmjet rinjve. Por më 23 prill të vitit 1956, shfaqja e tij e parë në Las Vegas për spektator më të moshuar nuk pati sukses. Elvisit u rezervua një dhomë në hotelin New Frontier, ku ai do të këndonte në hapjen e shfaqjes së komedianit Shaky Green. Këngët e tij nuk u pritën me entuziazëm, madje disa nga të pranishmit filluan të fishkëllejnë e të bëjnë zhurmë ndërsa ai rrotullohej duke kënduar në një stil gërshetonte ritmet rock, blues dhe muzikën fetare. Ai plotësoi kontratën dyjavore, por ajo ishte një përvojë që ai nuk donte ta përsëriste. Ai nuk dha shfaqjen në Las Vegas për 13 vite deri në vitin 1969. Tani e kishte një numër të madh admiruesish që ishin më të pjekur e më të kohës se sa ata të rinjtë e papërmbajtur që e kishin hynëzuar atë në vitet 1950. Ai u bë një nga artistët më popullore më të dashur në Las Vegas dhe mbeti i tillë derisa vdiq në vitin 1977. Shikues të Info Morning, pas rubrikës kalendarit historik, jemi rikthyer së bashku në studio për të vijuar me pasqyrimin e shtypit të ditës. Do të nisim me njëherë me gazetën Shekulli, e cila faqen e saj të parë me kryeartikull legalizim falas së 67.000 objekteve. Drejtori i Aluiznit sqaron procesin para deputetëve, përgjigjet për procedurat dhe çmimet, lamë ndërtimet pa leje ndahen në 25 kategori, si do të pajisen me leje. Vjen ky shkrim në faqen 4 dhe 5 të gazetës Shekulli. Shohim më tej flamur nuk ka spionon takimin sekret me Visho Ajazin, kreu i shish 4 orë debate në Komisionin e Sigurisë për Tritolin dhe përgjime. Do të mund të lexoni detajet e këtij shkrimi në faqen 67 të gazetës Shekulli. Ligjiri ndryshon deklarimin pasurisë së zyrtarëve ILDKPKI, gjobit 2 socialistë në faqen 11 vjen ky shkrim. Hiko Brahimaj, makina e drejtorit të policisë së Lezhës, aksidenton dy shtetas në faqen 3. Zoti Tahiri ka nevojë vërtet për një mesazh nga kryeministri, është ky shkrim që i përket rubrikës letrës së sotme në faqen 8. Hetimet, ekspertët shqiptarë shkojnë në Athinë për zemrën e kudretkumes në faqen 13. Më në brëndësi do të mund të lexoni Nasip Naço, prokurorët favorizuan kriminal të rrezikshëm ja 19 shkeljet në faqen 12. Procedurat e reja, tenderi i Barnave, grosistë të sulmojnë ministrin Beqaj në faqen 16. E ne Dëmato të shpëtojmë tokën duke ecur mbi dy rrota në faqen 18. Autizmi Odeta Nishani reklamon në Malajzi fundacionin privat të Liri Berishës në faqen 2. Dhe këtu kemi mbyllur titujt kryesor të gazetës Shekulli për ditën e sotme për të vijuar me një tjetër të përditshme, dhe në fakt do të ndalemi në gazetën Koha Jonë, e cila vjen me kryeartikull për ditën e sotme: Partia Demokratike, trazira, bllokim dhe kërcënim Ramës.
Opozita paralajmëron destabilitet nëse reformat vonohen vetëm PSLSI, Seria Blu nuk do të futet në zgjedhjet vendore duke synuar krizën politike në faqen 3. Kryetari Shish Bisho Ajazi dje në telefon me ish-kryeministrin Berisha vjen ky shkrim në faqen 4. Pasuritë zyrtare detyrohen të deklarojnë çdo shpenzim mbi 300 mijë lekë në faqen 6. Kabineti raporti shpenzimeve shërbimet publike shkundin qeverit në faqen 7. Opinion për një euro pozitive analizë lufta e ftohtë do të mund të lexoni këtë shkrim përkatësisht në faqen 8 të gazetës Koha Jon. Dosje raporte sekrete të diplomacisë amerikane për Enver Hoxhën e Mehmet Sheu në faqen 11 legalizimet Artan Lame në kohën e Partisë Demokratike edhe Godina e Aluiznit u ndërtua pa leje në faqen 4. Intervista Anis Parivogli u rrita me dashurinë e nënës e dhimbjen për baban në faqen 9 speciale njerëzit e famshëm që fshehin histori të tmerrshme në faqen 14 speciale shëndetësi, gastriti, cilët janë shkaktarët e sëmundjes dhe si mund ta kuroni atë. Çfarë duhet të bëni për të pasur dhëmb të shëndetshëm? Këshilla për të eliminuar zbokthin nga flokët në faqen 18 dhe 19 të gazetës Koha Jon. Kemi mbyllur këtu dhe titujt kryesor të kësaj gazete për ditën e sotme. Për të vijuar me një tjetër të përditshme, do të jetë e radhës organi Lëvizjes Socialiste për Integrim e përditshme e integrimit, e cila vjen me titull të saj kryesor flet për parim spahiu, fasonët, lokomotivat e punësimit. Ky biznes e meriton mbështetjen. Si deputet të Lëvizjes Socialiste për Integrim, patëm një tur takimesh në të gjithë vendin. Kërkesat u realizuan, vijon ky shkrim në faqen 11. Deputeti i LSI-s Gjovalin Kadeli, paketa për fasonët, premtimi i mbajtur për punësim në faqen 2. Haxhinasto Hoffman, marrveshja me qeverinë gjermane për mbrojtjen e liçenit të Shkodrës në faqen 8. Koment, dita e tokës në një vështrim shumë planësh nga Robert Bitri në faqen 5. Ilir Meta, mbështetje ëndrës për të ngritur flamurin e Shqipërisë edhe më lart. Kuvendi kreu i kuvendit shqiptar priti kampionin e Europës në peshgritje Erkant Qerimaj dhe ekipin kombëtar. Do të mund të lexoni detajet e këtij takimi në brendësi të gazetës Integrim. Lefter Koka pret fëmijët, kërkojnë i prindërve të mos ndotin mjedisin. Dita e tokës, aktivitetet e ministrit të mjedisit në faqen 4. Më në brëndësi, Edmond Panariti, skemë reale subvencionesh, vizion i ri në mbështetje të prodhimit të bujësor në faqen 9. Dhe këtu kemi mbyllur titujt të kryesor të gazetës Integrimi, ka qenë gjithçka që kjo e përditshme ka zgjedhë për të publikuar në faqen e saj të parë dhe sigurisht për cilë dhe në vëmendje në opinionit publik për ditën e sotme. Do të kalojmë më njëherë tek një tjetër gazetë, do të jetë e radhës e përditshmja Mapo, e cila vjen dhe me kryeartikull një agjend i fshehtë rus në politikën shqiptare, tensioni në Komisionin e Sigurisë me dyert të mbyllura. Fillon maratona për zbulimin e identitetit, kreu Shërbimi Sekret të raporton për 4 orë para deputetëve të Komisionit të Sigurisë për rastet e Tritolit, emërimet e punonjësve të 97-s dhe trafikun e drogës. Ajazi ka tendenca për të imituar rastin e Krimes në Himar me ndarjen e re. Detajet e tjera të kësaj takimi pra të këtij deklarimi do të mund të lexoni në faqen 3 të gazetës Mapo. Në rubrikën afër dhe larg do të gjeni panairi i librit dhe artit si amaneti Ardian Klosit në faqen 2. Në brondësi, misioni në Greqi zemra e Ilia Karelit do të kthehet në dhe në faqen 7. Nishani refuzon këshiltarin e Kodhelit si përfaqësues në NATO në faqen 6. Reforma pa opozitën, paralajmërimi i Bashës, protesta, protesta, protesta. Në faqen 5, gjyshi i Bleonës, gjurmët e mbesës së zhdukur më çojnë në Turqi. Zenel Mata vazhdon të ndjek gjurmët e mbesës së zhdukur 4 vite më parë deri në Stamboll e Izmir. Vjen ky shkrim në faqen 7. Edhe me rastin pra të humbjes prej 4 vitesh të voglushes nga qyteti Veri Ori Kuksit, ndërsa do të ndryshojmë temën e këtyre rubrikave dhe këtyre shkrimeve, në fakt do të ndalemi tek Albana Vokshi, drejtuesi të rinj nga Tarësia e Partisë Demokratike, jo nga Qoka Gjin, të vion ku shkrim në faqen 4, kritika Petri Tymeri për gjungën për gëzime për një libër të nëzituar në faqen 13. Kemi mbyllur këtu dhe titujt kryesor të gazetës Mapo, për ditën e sotme do të vijojmë me një tjetër të përditshme, do tjetë e radhës
Do të vjojmë një tjetër gazet, do të jetë radhës e përditshmja Telegraf në të cilën do të keni mundësin edhe të lexoni disa prej titujve kryesore të kësaj gazete në brëndësi, do të mund të gjeni të detajuara. Telegraf vjen me krye artikull asgjë, nuk e shpëton Ilir Beqan nga Burgu, lexoni në faqen 7. Masakrohen pishat në Bregdet, vazhdon skandali me pishat shekullore në Golem, qindra pisha janë prerë dhe janë djegur këto ditë pasi në vënd të tyre do të ngrien vila dhe palate. Lexoni në faqen 9, të shtarakët letër të hapur Ramës dhe Metës, mbajni premtimet e dhëna dhe zgjidhni problemet e statusit, mos u bëni si bodë, respektoni vendimin e kushtetueses dhe ndani diferencimin mes shtetasve dhe unë me uniform. Lexoni këtë shkrim në faqen 5, opinion dhe koment, Erkandin e duam kampion bote, Ilir Meta gjatë takimit me kampionin e Europës në peshë ngritje në faqen 21. Njerëzit e drejtësisë më të pasur se biznesmenet në faqen 4, gjua në kohën e shtetit të arbrit në faqen 10. Mozaik dhe aktualitetut mund të gjeni kush janë dy faktoret e kombinuar për shfaqjen e diabetit, si dhe këshillat të tjera dedikuar kujdesit të shëndetësor. Dita botërore e letërsisë, Toena prezanton spanjollin Krimen në Uribe, Çlirim Hoxha, Libri dhe Letërsia në Vlorë, Xhait Buçati, Ministria harron librin Shqip në faqen 18 dhe 19. Më në brëndësi, do të mund të lexoni 3 muaj pa rroga, naftotarët pushojnë me dhunë nga puna dhe u bllokohen librezat në faqen 9. Tragjedi shqiptare në 24 orë, 4 të vdekur, 7 të plagosur, 1 tritol vënje, 1 grabitje dhe 1 makinë brenda në lokal në faqen 6. Komisioni i Sigurisë Visho Ajazin nxjerr zbuluar Ministrin Tahiri, ju kam dhënë 317 informacione në faqen 3. Kemi mbyllur këtu dhe titujt kryesor të së përditshme së Telegraf për të vjuar me një tjetër gazetë, do të jetë e radhës Gazeta Shqip, e cila vjen me krye artikull Shishë droga në ushtri, skemi të dhëna, vjen ky shkrim i detajuar në brëndësi të kësaj gazete. Kafeneja me emrin Zdrovgo, vjen ky shkrim në faqen 8, politikë me televizione dhe rrjetet sociale në faqen 9, denoncimi në Këshillin e Lartë të Drejtësisë për gjyqtarin Bamirs, raporti Ministrisë së Drejtësisë për Osman Aliun që liron të arrestuar i shkeli rënd detyren. Do të mund të lexoni detajet e këtij shkrimi në faqen 7 të gazetës Shqip. Komisioni Medias AMA dështoi me piraterin peza të plotësojnë vendet në faqen 4. Numri ankesave të bizneseve i njëjt, por me tjetër natyrë në faqen 11. Basha kërcënon me protestat të shpëtojmë demokracinë në faqen 5. Vrasja e Karelit, hetime shqiptare në Greqi në faqen 6, Champions Chelsea humbet portierin Çe, kualifikimi mbetet i hapur në faqen 22, 4 ditë libra dhe art në Muzeun Historik Kombëtar në faqen 20 dhe 21 të gazetës Shqip. Në suplementin ndryshe do të mund të lexoni çudit, 7 foto shokuese të së kaluarës në faqen 17, studimi fertilizmi më thjesht dhe më lirë në faqen 18, teknologji gati robotët për minjera në fund të detit në faqen 19, dhe me suplementin ndryshe të cilin do të mund të lexoni të detajuar në brëndësi të gazetës Shqip. Ne kemi mbyllur këtu dhe titujt kryesor të kësaj të përditshme për ditën e sotme. Për të vjuar me një tjetër gazetë, do tjetë e radhës Tirana Observer, e cila vjen me titull kryesor Farmacistët në Shqipëri po futen ilaçet të skaduara, LSI bashkohet me PD-n dhe Grosistët kundër Ministrisë së Shëndetësisë. Opinione që rën Vlora Tutori i Principatit të Sovidit në faqen 14, përgjimi ndaj Ramës dhe Tahirit, shefi Shish, janë aludime në faqen 3. Godina e Luizmit e palegalizuar është ndërtuar pa leje, lame ndërtimet e 2009-s nuk do të shëmbën, por as nuk do të përfshihen në ligj, duke mos u dhënë në këtë mënyrë dhe një zgjidhje pronarëve të këtyre objekteve në faqen 5. Basha, Rama Meta po instalojnë oligarkinë, reforma territoriale PD kërcënon, do ketë destabilitet në faqen 2. Koçi Petriti, liriku që na fali dashurinë për majin në faqen 17, Durrës lejoi kalimin e trafikantit dhe vajzës pranga policit në faqen 7. Ministria e Drejtësisë, gjyqtari Osman Aliu me shkelje të rënda, KLD të marrë masa në faqen 8.
speciale 10 profesionet më jo etike në botë në faqen 12 dhe 13, shëndeti e cilat janë ushqimet më të mira për fëmijët në faqen 19. Lamtumira fundit, një funeral me muzikë dhe lule të verdha për shkrimtarin e mirë njohur kolumbian Gabriel Garcia Marquez. Do të mund të lexoni detajet në faqen 24 dhe këtu kemi mbyllur dhe titujt kryesor të së përditshme Tirana Observer për ditën e sotme dhe do të vijojmë me gazetën Zëri i Popullit, i cili vjen me kryeartikull Peleshi, skema e re e qeverisë, financim deri në 50% të fermerëve, Beqa e rritëm fondin e barnave për përdorim spitalor, shtuam 198 barna të reja. Ruçi, reforma territoriale me pjesëmarrjen, kontributin dhe votat e opozitës, miratohet projekt ligji për legalizimin lame në 8 vite janë dhënë vetëm leje të paligjshme. Letra Tahirit, Ministria e Drejtësisë, inspektim në gjykatën e Kavajës, dy raporte për Aman në kuvend, Peza dështoi me piraterinë televizive. Partia Socialiste nis me mazhurancës në shërbim të mirëqenies së shqiptarëve, marshim me biçikleta në ditën e tokës, Koka, mbrojtja e midisit, investim për brezat, Meta prit kampionët e Europës në peshgritje për mirësi në legjislacionin e sportit. Në zërin ndryshe do të mund të lexoni shkrime dedikuar kujdesit shëndetësor, por edhe portrete të ndryshme dedikuar figurave të rëndësishme të artit dhe kulturës në vend. Dhe këtu kemi përfunduar dhe titujt kryesor të gazetës Zëri i Popullit për ditën e sotme dhe do të ndalemi në të përditshme në sportive në gazetën Gol, e cila vjen çdo ditë për dashamirësit e sportit, sot me kryeartikull në Meta me kampionët për kraje konkrete për sport artistët elitar. Kombëtarja e peshgritjes që i siguroi 6 medalje Shqipërisë, 2 ari në Europianin e zhvilluar në Tel Aviv, u prit në një takim me kryetarin e kuvendit Ilir Meta. Kryeparlamentari u shpreh se veçanërisht politikanët duhet të ndihen të nderuar nga sportistët elitar për imazhin pozitiv që ata përcjellin. Detajet të tjera do të mund të lexoni në faqen 2. Atletico Chelsea pa fitues, Reali pret Bayern në dyshim, vjen ky shkrim në brëndësi të kësaj gazete në faqen 8. Flamurtari Gjoka duen edhe 5 pikë për të mbijetuar në faqen 2. Armir Grima, derbi Shqipëris, sështë më në lartësin e dur në faqen 2. Kroati Pejic, përveç titulli, dua të fitoj trofeun këpuca e artë, lezoni në faqen 2. Gjevahir Sukaj siguron nuk do të luaj për Iranin, shkondrani i Sepahanit konfirmon ftesën, por e ka refuzuar atë, vjen ky shkrim në faqen 2 të gazetës sportive Gol. Dhe këtu kemi mbyllur titujt kryesor të kësaj gazete për ditën e sotme dhe jo vetëm, kemi përfunduar dhe me shtypin e ditës, po kështu jemi edhe në fund të Info Morning për ditën e sotme. Ju rikujtoj që vetëm pas pak do t'jeni me kolegët Stella dhe Klevisi në Info Morning, ndërsa së bashku ju lë takim nesër në po të njëjtën orë. Bashkë ndajemi këtu, miropafshim. Yeah.